dje, edhe një të lutën, edhe një veqë edhe një të lutën. Mos e shloni, mos e nalë të rinjë, ma. Ha gjojnë le këtë. Një këtë apri që, këshin. Zënës e ka prish. Zënës e ka prish. Valentina të malku nga anë tjetër. Të kaur shonë, sa me ditë me shqipojnë edhe ti. Wow. E më kanë të qërën të kapi, e celi, e celi, e të fugi për gjambë. He, ke pale një ato kuklat ko kapen që i këmë bëllat, mund gjambë. Dhe që, gara atë. Shumë avull që e ka këto gjerë, si kam mundësi, shqisë ju bëna, unë unë djerës. Edhe jo bu ndjerës, e shof flokët që e në lagë. What you gonna want to say? Je bu ndjerës të? Se të shof kojke flokët që e të kjetë lagë. Në bëllë jo. Këtu këshu ansarë. Are you with a gangsta? Se ka... I farlan pijin dhe vitë që je se pa që. Ah, për... Frita e, peti se! Unë e s'kam frik! Këtëri? Lene të flej vetëm sot. Futi të merin, i tregoj ca histori të merin këshu. Që, ke parësysh që jo të vinë për vatat, për të rri lakteje, këshu të të flejtë kokë, jo të rri anë, është të këmës e vjellin, për... Kështë e erdi? O, Mersel, për mjëllë pak dhejnë të ludhem, se kam ftoft. Se vje ftoftin nga ne. O, Mersel, mjëllë dhejnë! Kujtaj se e ndërne? O, Mersel, mjëllë pra ne, mjëllë qik dhe. Lovalske, dhevalske. Ose mes pas djekës. Kuj mes pas djekës? Arushës. Qa mu mes pas djekës? Jo ti je. Qesh, jo dhe, shesh. Sa, qita vogën. E, që në në të ferën, bra? Që në? Një pe, asa po po të gjenë atë kush. Që në maj? Pe. Kujtova se kur tha pelën. A di qo pela o ka drejt? Pela. A di qa është? Kali femër për që në që... Pela, thashtë që pëthot kërë ke lotë e pela, thashtë që pëthot kjo.